Alarmi medjave greke se Pasha Limani do të jepej Turqisë, reagon Ministria e Mbrojtjes. Mediat greke kanë shkruar dje se Kryeministri Edi Rama ishte i gatshëm të jepte Turqisë bazën e Pasha Limanit për ta shëndruar në një bazë ushtarake detare. Mediat greke shprehin shqetësimin pasi me riaktivizimin e kësaj baze detare, shumë shpejt në detinion do të ndihej prezenca e luftanieve turke. Një gazet greke lidh zhvillimin e bazës së Pasha Limanit nga Turqia edhe me aeroportin që pritet të ndërtohet në qytetin e Vlorës po nga ky shtet. Ndërkohë, burime nga mediat, nga Ministria e Mbrojtjes bëjnë me dije se baza e Pasha Limanit po vlerësohet nga NATO për të bërë bazë mundshme aleancës, siç ndodhi me bazën e Kuçovës. Në tetor të vitit të shkuar, ministrja Olta Gjaçka i është drejtuar përmes një letre zyrtare komandantit të Komandës Supreme për Europën, duke i parashikuar planin e qeverisë shqiptare për modernizimin e bazës zyrtare të Pasha Limanit me qëllim përdorimin e saj nga NATO. Pozicioni gjeografik dhe avantazhi që ofron baza e Pasha Limanit mund ta bëjë atë bazën e vetme në Ballkan që do t'i përgjigjej sfidave të sigurisë së NATO-s.